Durrësi është kthyer në një skenë të madhe të kulturës dhe traditës me nisjen e edicionit të radhës të festivalit ndërkombëtar folklorik, një aktivitet që organizohet nga World Festival Association. Festivali ka mbledhur në qytetin bregdetar 10 artistë dhe grupe folklorike nga vende të ndryshme të rajonit dhe më gjërë, duke sjellë për publikun një mozaik ngjyrash, ritmesh dhe traditash. Organizatorët bëjnë të ditur se këtë vit festivali ka regjistruar një pjesëmarrje më të lartë të grupeve artistike ndërkombëtare, duke kthyer Durrësin në një pikë takim të kulturave të ndryshme. Këtë vit kemi një risi, janë shumë grupe të ndryshme që do të marrin pjesë dhe që e kanë për herë të parë. Sot rinis hapja e festivalit folklorik dhe përfundon në fund të tetorit me 10 shfaqje që do të performohen këtu në Shesh para Bashkisë së Durrësit. Në mbrëmjen e parë të festivalit, publiku pati mundësinë të ndjek performancat e grupeve folklorike nga Ukraina, Turqia, Moldavia, Letonia dhe Malezi, të cilët sollën në skenë element karakteristik të kulturës dhe traditave të vendeve të tyre. Sipas organizatorëve, aktivitetet do të vijojnë përgjatë sezonit turistik deri në muajin tetor, me 10 shfaqje artistike që do të zhvillohen në Sheshin para Bashkisë së Durrësit, duke u ofruar qytetarëve dhe turistëve një program të pasur kulturor. Përmes këtyre aktiviteteve, synohet forcimi i miqësisë dhe mirëkuptimit mes popujve, duke bashkuar në të njëjtën skenë grupe folklorike, kore, banda frymore, orkestra dhe artistë të zhanreve të ndryshme të vallëzimit.